ChatGPT, essas proceduras, por que não temos nem com e autorizou me também para agronit, para me produzir ramos de molicha. Isso é isto. Agrônomo Sulemoni, um com ele autorizou me agrônomo Sulemoni para me produzir ramos de molicha. Capaz de plantar para frases, tinha capaz e kemi ditë, unë sot e di, i temerare dhe tine që e ka pas rrugdimin, medeturën, banesën, së e më konë i blikun me për cilës. Ok, unë rrugën e tine, me qenë sënë në isha një figurë pa njohër në rejën e pejës, më shumë me lëviz ma lirë. Së e ka u rrëthu me një pëllë senator, Gjyre Kaft, ka jetu në tazën fitanishte, në gjitha mënë që se ka partë më kërën veturën para trafës në rrugën pej në vitomiris, në loqin fitanishte, në onë tjetër ka unë në Qebopa, Qebopa, ka unë në Qebaltore ka unë në Buk, në dore në onë në kanë duke, dhe është njësë përshtim. Unë në këmë pasë për obligim, obligim në këmë pasë, si, në këmë morë urnën pej të agronit, edhe pej në zirë kërmendit, në kryu këtë vrasje. Unë në këmë morë në kryu këtë vrasje, edhe gjatë kryurisë të vrasjes, kom po hilen me anë grupit, për shkak se mu më shtonë se kjo është, nëse kom njëfët, Ramiz Muriqen, aso nuk e një, për më shtonë se ka qenë bashkëtori i Serbisë, ka qenë dëshmitarë kundër e ka pingu luftën, së gjënë është. Edhe, bje marrë vesh, në zirë Kelmendi më mbrit, dykun 300 metra lartë vendin gjarës, masit e kryu i vrasën. Ma kërëdhëm ka unë se, në zirë Kelmendi pret, në një rrugë gjytësore, dykun 300 metra lartë nga në gjallës. Kërëm kontaktu me Nazirin, ma ka ndryshu planin, ka unë jo, nuk presë këtë, për presë dykun e 3 km lartë. Edhe ju me mbrit, për me shku më mshetë një shpit. Kërëm fillu me posë dyshime, edhe ndryshimi planit, edhe kom dyshu se dhe më mshetë prit. Edhe e kom zvarit, këtë qështje. Dhe tërkota ka ndohë këtë napimi, masë ka ndodhë këtë nëpimi grupi është disa antarët grupi të në arrestu, unë kam kalu. Qa dhe të arrestu, a personë që në ndodhë personë në plenë? Me, personë në fjallë është gjallë. Po që në ndodhë atë ditë? Ti e ke zvarit, nuk e ke... Bja, jo kom zvarit, nuk do ka kuje, nuk kom bo kërgjë asë njerë, nuk kom bo kërgjë, nuk kom morë asë njerë. Masë në është kom një atentat në ajtinaj, pe këti grupi, unë personalisht nuk kom morë pjesë. Aty, po, e di me bjamën, kush e ka mëntu eksplozivin, e ka mëntu. Kush e ka mëntu eksplozivin? Ti e antartë të këti grupit, nuk përdu më tash me jamën përvesën. Nuk të regjët, atë në mëntu është? Êshtë bajrami me agronin. Qërimi e ka aktivizu. Qërim Kelmendi e ka aktivizu. Po, nuk përdu me hima detale, përshak me krishë jetimet, nëse të të ketë jetime për këto.